të largohen masat e padrejta që Bashkimi Evropian i ka akoma në fushi. Letonia e mbështet plotësisht integrimin e Kosovës në organizatat ndërkombëtare. Shojmë se çfarë lloj marrëveshjesh mund të bënë në fushën e mbrojtjes. Me prioritet të largohen masat e padrejta që Bashkimi Evropian i ka akoma në fushi ndaj Kosovës dhe po ashtu sa më shpejt që të gjendet metoda, të gjendet mënyra dhe rruga përpara për statusin e vendit kandidat për Republikën tonë. Ne jemi mirënjohës edhe për mbështetjen tuaj në procesin e antarësimit në Këshillin e Evropës, siç e përmenda, por edhe bashkëpunimin ton bilateral në shumë fusha, nga mbrojtja, për të cilën diskutuam sot edhe mëngjesisht, deri tek fusha e arsimit, ku nëpërmjet Riga Graduate School of Law ka pasur një numër të madh të kuadrove nga Kosova që janë shkolluar atje dhe sot kontribuojnë në institucionet tona. E riafirmuam këtë partneritet dhe shprehëm angazhimin tonë të palëkundur për ta thelluar bashkëpunimin në të gjitha fushat me interes të përbashkët. Letonia e mbështet plotësisht integrimin e Kosovës në organizatat ndërkombëtare dhe diskutuam gjithsesi antarësimin në Këshillin e Evropës. E keni mbështetjen tonë të plotë, gjithmonë ju kemi mbështetur për antarësimin tuaj të plotë aty dhe besojmë që ky antarësim mund të hapë rrugën edhe për organizatat e tjera ndërkombëtare. Gjithashtu pozita qëndrimi i Letonisë është shumë i qartë dhe mendojmë se duhet të largohen ato masa kufizuese dhe për këtë avokojmë në Bashkimin Evropian dhe do të vazhdojmë ta bëjmë këtë. Bindja ime është që sa më shpejt që bëhet kjo, aq më mirë do të jetë. Nëse i heqim masat kufizuese, atëherë do të shohim se sa do të shkojmë edhe me masat e tjera, por nuk mund t'ju premtoj që do të ketë që statusi i vendit kandidat do të jepet deri në fund të vitit. Nuk mund të flas në emër të të gjitha shteteve anëtare. Mund të shoh pak progres, por siç e thash, komitet e mia siç e thash në komitet e mia në fillim të konferencës, besojmë që ka nevojë për procesin e reformave dhe për procesin politik në rajon. Ma dha idenë për këtë marrëveshje, do ta ndaj me të tjerët, me kolegët në shtëpi dhe do të shohim se çfarë lloj marrëveshjesh mund të bënë në fushën e mbrojtjes. Sigurisht do të punojmë me Ministrinë e Mbrojtjes. Fatmirësisht e kemi udhëhecin e mbrojtjes me ne këtu, kështu që dhe ai do ta diskutoj këtë me Ministrinë e Mbrojtjes kur të kthehemi në Riga.